Nu är det en färgkirsten i Pontor. Jag är i kyp. Och smar med blickeri och smar med jodjal. Men sen, kaponu. Smitt, kanske sko mer bara bevir. Men sån dräten när kommuniteten nenare sån. Nu kan pass nej. Sytt, för att kanske sko. Kanske sko så mer bara djall. Se si ndodhi kjo dashni, funin nuk e di. Po mirë, djalin ju e njihni? Djalin e njohim, verin e njohim, gjithë e njohim. Kanë shku babë birë mirë. Saqi edhe e martuan babën. Fëmit e martuaj. Ky që i ka bën kët akt shëmtum, e ka martu babën. Domthonë të martosh baban është krenari. Po kjo si mësuat ju që ishte zhdukur Enveri? Kush u tha? Doli kot, doli nga policia, nga shteti e morën vesh. Nga shteti e morën vesh se ky ka pas dhana që ka shku me një gru tjetër, është hap lajmi në fshat. Është larguar në shpjetë, më thëmë. Po, është larguar në shpjetë me një gru tjetër, ka që kam me jasë. A ishte Enveri i kësaj rrugë? Nuk ka pas në shenjë që ti ishte kësaj rrugë. Masiv di që shoqja, këta qunat kërkun me martu e martun, i dhanë se si nëllë. E takonit shpesh e në verë një? Pa, kemi takuar, se ka du nërë, kemi qenë bashkë me njënë tjetën, të është mas mononi, mas shumë, se s'kam qatë plasë më tepër. Mirë pa, falem dhe.